Presidenti i Republikës përshëndet nxehtësisht thirrjet e sinqerta të ambasadorit Soreka për pjekuri politike dhe për angazhim urgjentisht në një dialog politik për të kapërcyer situatën aktuale. Me këtë rast, presidenti ka disa pyetje publike. A i shitju realisht për nxitjen e dialogut mes palëve më parë, zoti ambasador? A morët ju ndonjë nismë konkrete për vendosjen e këtij dialogu mes palëve? A i kërkua t'ju mbështetjen presidentit për dialog me qëllim që t'ju kursenim shfaqjen e shëmtuar të 30 qershorit Shqipërisë dhe së ardhmes së saj europiane? A i dini ju që presidenti mori një nismë për anullimin e zgjedhjeve me qëllim vendosjen e dialogut mes palëve? Pse nuk e mbështetët ju presidentin në këtë iniciativë publikisht? A e dini ju që më 24 maj 2019 përfaqësuesit zyrtar të grupit kryesor në Bundestag, deputetët Van der Fulde dhe Schmidt, përmes një qëndrimi zyrtar kërkuan vendosjen urgjente të dialogut për zgjidhjen e krizës? Madje u ofruan për moderimin e këtij dialogu, me qëllimin e mirë për të ndihmuar në çeljen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian dhe theksuan edhe rëndësinë e një date të re për zgjidhjet vendore, që të ishin demokratike dhe gjithëpërfshirëse, sidomosdoshmëri për të ndihmuar çeljen e negociatave. A e dini ju që presidenti me njëherë reagoi duke mbështetur këtë nismë dhe tregoi vullnetin e tij për të dekretuar një datë re të zgjedhjeve pas dakordësimit të palëve? A e dini ju që presidenti i Republikës ka dekretuar datën 13 tetor 2019 për zhvillimin e zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse? Çfarë qëndrimi keni ju? A e keni sqaruar, zotin Rama, se zgjedhjet pa opozitën nuk plotësojnë kriteret e Kopenhagës, shkelin parimet e marrëveshjes së stabilizim asocimit dhe pamundsojnë çeljen e negociatave të antarësimit në tetor 2019? A e dini ju që po dje presidenti ka theksuar, duke patur parasysh rëndimin e krizës politike në vend, që 13 tetori 2019 tjetë jo vetëm data e zgjedhjeve lokale, por edhe atyre parlamentare dhe presidenciale, për t'i dhënë fund një herë mirë kësaj krize të thellë dhe të gjithanshme të përfaqësimit në vend? Ju e dini shumë mirë që ditën e parë që keni mbritur këtu, se një nga shqetësimet dhe vërejtjet e mia për delegacionin e Bashkimit Evropian gjatë gjithë këtyre viteve ka qenë se nuk ka bërë përpjekjet më të mira për të nxitur një dialog real midis palëve. Për pyetjet e tjera për reformën në drejtësi dhe gjykatën kushtetuese, do vijoj më vonë, por dialogu, temat, mënyrat dhe objektivat e tij të përcaktuara qartë janë prioriteti numër një për momentin, sipas mendimit tim. Përshëndetjet më të përzemërta dhe bashkangjitur po ju kujtoj publikisht deklarata e zëvendës kryetarit të grupit parlamentar CDU-CSU, Johan Van der Fulde. Pas vendimit të presidentit, ekziston një situatë re politike dhe të gjitha palët tani duhet të krijojnë rrugën e pajtimit, duke e përfshirë zgjedhjet lokale demokratike me kandidat potencial të shumëfisht, që do të thotë se të gjithë duhet të pranojnë vendimin e presidentit dhe pastaj marrin pjesë në procesin politik. Gjithçka tjetër do të jetë jo europiane dhe do të shtonte dyshimet në mënyrë të panevojshme sa i përket dobishmërisë së procesit të aderimit, duke e krijuar kështu një bazë të re për bashkëtesën paqësore të konkurrentëve politik. Në Europë, çdo qeveri duhet të pranojë një opozitë kritike dhe çdo opozit duhet të pranojë një qeveri efektive. Kjo është një bazë esenciale për një shtet, po aq të qëndrueshëm dhe demokratik. Nëse Shqipëria dëshiron të shkojë në këtë rrugë drejt Europës, sigurisht që do të marrë ndonjë mbështetje nga Gjermania.